Viti i ri shkollor sapo ka nisur dhe një nga problematika që është identifikuar është pesha e madhe e çantave të shkollës. Ato janë të mbushura me shumë libra, me një pesh deri në 4 kg. Ndërkash, ky është një nga shkaqet e shtimit të rasteve të deformimeve të shtyllës kurrizore tek fëmijët. Erjula Shkullaku, fizioterapiste, ndan disa këshilla bazë për prindrit që të mos e neglizhojnë rastet kur fëmijët ankohen për dhimbje të shpatullave, fund shpinës dhe këmbëve, pasi këto janë simptomat e para të skoliozës. Çanta ndikojnë tek shtylla kurrizore e fëmijës dhe nëse ne shikojmë, ata janë të shoqëruar nga prindër ose gjyshrit dhe nëse ne shkojmë para një shkolle dhe peshojmë një çantë, ajo peshon 4 deri në 5 kg. Dhe nëse kjo peshë rënd është e vazhdueshme për shtyllën kurrizore, ne do kemi një skolioz ose kifoz dhe kjo do të krijoj një deformim të shtyllës kurrizore. Dhe nëse ne vëmë re, këto raste problematike me deformim të shtyllës kurrizore janë shtuar. Dhe ne tek qendra drita e shpresës trajtojmë pacient që janë vetëm me fizioterapi, pacient që kanë mjete ndihmëse dhe korse dhe pacient që kanë bërë një ndëryrje kirurgjikale dhe tani vazhdojnë fizioterapin. Shkullaku këshillon edhe mësuesit që të tërheqin vëmendjen zënësve për shëndrimin e drejtë në bankë. Në orët e mësimit, pasi duke bërë të kundërtën, postura shtrembërohet. Shumë e rëndësishme është aktiviteti fizik për fëmijën. Një nga këto është noti, futboll, volejboll, basketboll dhe prindrit të shikojnë her pas here shtyllën kurrizore të fëmijës, nëse ata ankohen për dhimbje apo jo. Dhe për mësuesit, ne do këshillojmë që mësuesi gjatë orës së mësimit të korrigjojë fëmijën për të pasur një posturë më të drejtë.